Kanë kaluar 700 vite që kur janë hedhur themelet e kishës, ndërkohë që tani muret e saj shekullore kanë lëshuar alarmin sos. Një ndër kishat më të ralla në Ballkan rrezikon të shëmbet. Kisha është sos do bie. Ndonse është një nga kishat më të ralla në Ballkan. Ajo rrezikon shëmbjen. Prej vitesh, kisha e Shënristosit është lënë jashtë vëmendjes së institucioneve përgjegjëse. Prej vitesh, askush nuk ka vendosur për mirëmbajtjen e saj. Degradimi i saj ka shkaktuar zhdukjen e freskave murale, të cilat nuk rikthehen më. Ndizet drita jeshile për restaurimin e kishës së Shënristosit. Ka qenë një operacion shpëtimi, pa frikë mund ta themi. E kemi shpëtuar nga shëmbja, tani jemi në një fazë të dytë.